Aksioni i javëve të fundit nga opozita do të vijojë dhe pritet që në seancën e sejmës të kemi një intensifikim të përballjes së deputetëve demokrat me ata socialist. Këtë paralajmërim e bëri Sali Berisha gjatë konferencës me gazetarët këtë të mërkurë në Selim Blu. Betejë vazhdon. Ne absolutisht jemi të vendosur të ecim drejt të sakrificave më të forta për të rikthyer drejtat tona kushtetuese. Sikundër, shtoj këtu se çdo ditë dëshmon se në disa aspekte ne jemi dvonuar në këtë betejë. Por ky aksion i opozitës do të shtrihet shumë shpejt edhe përtej parlamentit. Dhe për këtë gjë, Berisha tha se ka rënë dakord si me Ilir Metën edhe me Gazmend Bardhin. Po, hiqni këtë slogan. Opozita në aksion. Në qofë se do ketë, do më thënë, gjdo hapi saj, i shkat apo i nga dalt, i menqur apo, ta themi, do si do, ka vetëm një qëllim, aksionin. Konsultohemi pa diskutim dhe jemi në një val me ta, asi diskutim s'ka, dhe ata janë, si që keni pa ju, të gjithë deputet janë protagonistë të një aksionit pa shembull në historinë e një parlamenti. Gjatë kësa jave, Berisha ka lajmëruar dhe dy takimet e para me militantët demokrat në Rrethe, ku fillimisht më datë 11 nëntor do të ndalet në Durrës dhe më pas më 13 nëntor në Kavaj.